Os anjos tinham os emir. Bandei esta reta minha piúcia meu. Ou não, Lirlo. A só de curde me susmin njua na robe. Si islam shqiptar. A vetëm zëtin e gjuën në robën në kuptën, e ju në gjuën shqipe. Po, vlovë jam, shtu edhe kur dërshë, kur kohet ke, kur dërshë nesër, në Skenderaj, në qytet, nëse e Skenderajt, mosu nalë të stopi se so shqip. Shqire, se nuk o shqip, që shqip du të me konë ndalë. Pra, parimet, atë bozat kërësore të islamit, është nuk mujna mi bo shqip, se kompjuteri s'kem që shmi të shqip. Zote ka zbitë kuronin në gjuën në robë. Edhe tash, stopi në Drenic, dhe më thonë është anglisht, është e vërtit, është gjuhë e komunikacionit botës. Mjeku diagnozën e japë në gjuhën latine. Dhe më thonë, asë të një për mjekëve të më mërmenë që e dinë latinishtën, po diagnozën edhe në latinisht, edhe e është diagnozën këjtë botën. Pra, sa i përket gjuhës arabe, nuk dhëtë me pas një allergjisë, është e vërtit që është gjuhë e Kuranit, por nuk do më thonë që gjithë shka që është në Kuran nuk është e përkëtymi në Shqip. Dhe më, sa ka mujtë me nëzirë kuptimin e Kuranit, se më përkëtymi Kuranit s'ka mundësi, po kuptimin e kanë ka bëtë 3-4 përkëtime. Pra, mos me pse thumi në Esselamu Aleikum, nuk do më thonë që nuk jemi Shqiptar. Fjala Esselamu Aleikum, o, po, se aliria dhe shpetimi zotë të ufë mbi ju. Pra, edhe Shqip me thonë, mirë po, nëse në Amerikë thu Esselamu Aleikum, a edhin që jemi musliman. Për arsye është përshëndetje botërore islame. Nëse thu mirë dita, a e din që jesh shqiptar. Pra nuk është me pasat fobi për i gjuhës arabe, se gjuhë arabe është gjuhë shkencës, edhe gjuhë e cila i ka dhohë botës shumë, e, shukur gjuhë angleze sot. Sot gjuhë angleze është gjuhë shkencës. Sot mësë me njoftë anglisht dhe në është këtë analfabet njeri.